nu cam hater. Piper Vanis Vogelman, edhe nëse gjoni presidentin musliman, shti me prik, shtej të aman. Ti së një punim gëmës të aman. Trasta i kjo të dhe raste vet. Timi në nolë të ne shumë dret. Timi në nolë të ne shumë dret. Timi në nolë të ne shumë dret. Po don me prik në shka.